Vuani nga reumatizma, zhdukeni me raki dhe rozmarin si në kohët e vjetra. Pavarësisht medikamenteve të shumta kundër reumatizmës, e vërteta është se shqetësimet që ajo ja shkakton janë pjesë e pandashme e jetës sonë. Lajmi i mirë është se dhimbja e reumatizmës mund paksohet me një mjet natyror që shërben për këtë. E cila është dollinja? Dollinja është një nga pemët me 7 mesatar, më të rritura në Europë dhe veçanërisht në Shqipëri. Varieteti i saj është i përhapur edhe në vendin tonë. Dollinja është përdorur në mjeksim popullor për shumë sëmundje, por sot po ndalemi veçmas se si mund ta përdorni atë për reumatizmin. Për dhimbjet e reumatizmit në formën e çajit mund ta përdorni në këtë mënyrë. Zjeni një filxhan me ujë dhe merrni një lugë çaji me kokra dollinje të thërmuara dhe lërini së bashku për 5 minuta përpara se ta pini lëng. Ju mund ta pini 3 herë në ditë për një muaj. Dollinja është e rekomandueshme edhe në banjat me kriptozez në trajtimet kundër reumatizmit. Shtoni 30 kokra deri në 40 kokra dollinja në një vask ose zjeni për 10 minuta dhe lëngu në tyre hidheni në vask. Futuni në të dhe qëndroni për 20-30 minuta. Gjithashtu, përdorimi kripës i malajeve që tash më gjendet kudo edhe në supermarketet tona, është tejet jetë qetsuese për reumatizmon dhe pas një efekt ansor, nërko do të reguloni edhe lëkurën tuaj. Me lëngu në dhullinjave mund të pregatit dhe kompresa dhe t'i vendosni në kyqe apo vende, ku po ju mundon më së shumë t'i reumatizma. Njerëzit që vuaj nga reumatizma, ndihen më të ngurt në mëngjes, ndaj bëni një dush të ngrohtë që të ngrohni gjymtyrët dhe më pas bëni pak ushtrime për tërheqje muskujsh. Reumatizma dhe kura e rakis me rozmarin si dikur. Mjekësia populore Po na ma gjithmonë dhe më shumë çdo ditë. Me baz rakin, kjo kur natyrale është shumë efektive për të shëruar inflamacionin dhe reumatizmin, që mund ta përdorni krahas banjave me dollinj. Gjithçka ju duhet është një litër raki dhe një degë plot rozmarine. Shtoni rozmarinë në një litër raki dhe lëreni atë të përgatitet për rreth 1 muaj në temperaturë dhome. Pas 1 muaji ju mund të filloni ta përdorni këtë ilaç pasi e keni kulluar. Konsumoni një filxhan kafeje çdo mëngjes përpara se të hani. Ju gjithashtu mund ta përdorni ato për të lyer nyjet apo zonat ku ndjeni dhimbje. Inflamacioni dhe dhimbja do të zhduken brenda disa ditëve. Jo sport dhe gjimnastik për reumatikët. A i që ka artrit reumatik apo së mundje reumatizmale shpesh meret me aktivitetet të ndryshme sportive. A i që ka artritin reumatik apo së mundi reumatizmale, shpesh meren me aktivitetet të ndryshme sportive, por për ta do t'ishte më mirë që gjatë ditës të mos kryen lojra me topa apo gjimnastik me ushtri me kërcimi. Kto lojve primtarish mund t'i mbi mbingarkojnë kyqe tuaja, se sa i lodhur njeri undihet nga kjo së mundi është diçka vetjake. Nëse së mundja bëhet më rëndë, mund të jeti dëmës do shumë e pushimit mjekësor. Dë vitamina janë shumë të rëndësishme për trupin tuaj dhe ndimojnë shumë në shmangje në problemeve reumatizmale dhe ato janë vitamina A dhe vitamina C. 30 dit në vit, mjekët rekomandojnë plajsh për të gjithë personat që kanë probleme me reumatizmën. Pas i si pas tyre, rëndësishme është që ato të shtrije në rërën e plajshit në mëngjes dhe, dhe në darkë.